Tha se u tregua kopit, nuk dalet jetë miri, sulmon hapër orin e bjen, do e vazhdoj me të. Largimi jetë miri nga Big Brother VIP, solo jo pak debate dhe dinamika brenda dhe jashtë të pjesë Big Brother VIP. Mënyra se si u largua dhe akuzat që hodhin ndaj produksionit, janë kthyer në krye fjalë të rrjetet dhe medjave në vend. Ka qenë një të mirë i cili pas daljes deklaroi se do i merrte një nga një dhe do të shirte maskat të gjithë në Big Brother, teksa duket se e ka filluar me orin. Pas largimit, i të mirë i zhvilloi një video live në llogarinë e tij, teksa fillimisht paralajmëroi se shumë shpejt do të tregoj të gjithë të vërteta dhe padrejtësi, teksa tha: "Kam pasur presion të jashtëzakonshëm, do bëj që mos të tregoj të vërtetën time. Unë mendoja se gjërat kishin ndryshuar në Shqipëri, jeta kishte ndryshuar, Bibu kishte ndryshuar, por në fakt asgjë s'ka ndryshuar." U shprehet njëri i cili vazhdoi edhe për akuzat ndaj Eglës dhe banorëve të tjerë, teksa tha: "Do e fitoj ai që e ka vendosur Big Brotheri, do ju tregoj arsyet sepse nuk shfaqesha në videot e topit, dhe pse kamerat s'rrinin mbi kokën time. Mu bë edhe ditën e fundit, si dhe javën e para fundit, ku shfaqja si manjak, në javën e parë të hyrjes u shfaqja si deluzional, ndërsa në javën e fundit bën një klip për të më nxjerrë sa më keq. Ndërsa të tjerët bën xhirën në Tiranë, ata hynë e dalin si do, hanë e pijen, po lërës si themi të gjitha, do i demaskojmë të gjithë hap pas hapi." Ka thënë bashkë me shokën të ti jetë mirin, teksa fansat e jetë mirin janë me sy e vesh për demaskimet. Duket se si fillim jetë mirin është ndalur të komentet e Ori në bijet në Prime, mbrëm ku nuk e dëgjua nga jetë mirë, por Ori tha se jetë mirë u tregua kopil dhe i shkathët, edhe pse fjala kopil është në një konotacion negativ. Lidhur me këtë, jetë mirë pasi ka dëgjuar Prime-in dhe është shqetësuar, ka bërë një reagim në Insta Story ku shkruan: "Ti je turp dhe thjesht të më shiroj për i një rancën të ndezonja deputete." I shkruan jetë mirë me ironi për Orin.